qytetet ku punoni pak dhe fitoni shumë. Nëse ëndërroni për një jetë ku puna dhe qetësia ekuilibrohen në mënyrën më të bukur, ju ndodheni në vendin e duhur. Sot do të zbuloni qytetet ku kjo ëndër bëhet realitet. Fillimisht, mendoni për një qytet që ofron mundësi të mëdha me orare fleksibël pune. Këtu, ju mund të punoni pak, por të fitoni mjaftueshëm për të jetuar komod. Një tjetër destinacion është qyteti ku industria kreative lulëzon. Artistët, dizajnerët dhe krijuesit e përmbajtjes gjejnë një oazë ku talenti shpërblehet me mirënjohje dhe fitime të kënaqshme. Mendoni për një vend ku teknologjia është pjesë e pandarë e jetës së përditshme. Këtu, punët në fushën e IT-s ofrojnë fleksibilitetin për të punuar nga shtëpia, duke maksimizuar fitimin dhe minimizuar orët e punës. Pastaj ka qytetin ku turizmi është shtylla kurrizore e ekonomisë. Guidat turistike, hotelierët dhe restorantet përjetojnë kënaqësinë të pasurit një të ardhur të qëndrueshme me një përpjekje minimale. Mos harroni një qytet ku sektori i financave dhe konsulencës është në lulëzim. Këtu, ekspertët financiar gjejnë një terren të pasur për të zhvilluar karrierën e tyre me pak orë pune. Në një tjetër kënd, gjeni një qytet ku agroturizmi dhe bujqësia organike janë bërë trend. Këtu, jetesa është e thjeshtë, por e mbushur me kënaqësinë të punuarit me tokën dhe të fituarit të mirë. Imagjinoni një qytet ku arsimi dhe kërkimi shkencor prinë. Akademikët dhe kërkuesit gjejnë një mjedis stimulues për të dhënë kontributin e tyre, duke u shpërblyer me respekt dhe kompensim të lartë. Në fushën e shëndetësisë, ka qytete ku profesionistët e kësaj fushe gëzojnë një bilanc optimal punëjet. Këto qytete ofrojnë kushte të shkëlqyera pune me kohë të mjaftueshme për të rikuperuar dhe të qëndruar me familjen. Për ata që kërkojnë një jetë pranë natyrës, ekziston një qytet ku turizmi ekologjik dhe sportet e aventurës ofrojnë mundësi të shkëlqyera për të fituar duke bërë atë që ju pëlqen. Le të mos harrojmë një qytet ku moda dhe stilizmi janë në qendër të vëmendjes. Stilistët dhe modelet gjejnë këtu një platformë për të shndërruar pasionin e tyre në një profesion fitimprurës. Paraqitet gjithashtu një qytet ku sektori i ushqimit dhe pijes është tejet i zhvilluar. Këtu, shefat dhe sipërmarrësit në fushën e gastronomisë përjetojnë një sukses të menjëhershëm me koncepte unike. Imagjinoni një qytet ku arti i mirëpritjes është një formë arti. Pranimi dhe shërbimi ndaj vizitorëve ofrojnë jo vetëm kënaqësi personale, por edhe një burim të qëndrueshëm të të ardhurave. Për ata që kërkojnë një karrierë në mediat dhe komunikimin, ka qytete ku industria e medias është aq e zhvilluar sa që ofron mundësi të mëdha me përpjekje relative të vogla. Përfundimisht, nëse dëshironi të jetoni në një qytet ku punoni pak dhe fitoni shumë, zgjidhni një nga këto destinacione. Këtu, jeta është një ekuilibër i mrekullueshëm midis punës dhe kënaqësisë.